Kërkësh na ka zonë këtë punë. Gati, para! Jemi jashtëzakonisht krenar që gjindemi sot në këtë ditë feste, në këtë ditë të shenjtë për gjithë shqiptarët, bashkë me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi, deputetë të Republikës, kryetar komunash, aktivistë të të gjitha qendrave të Lëvizjes Vetëvendosje dhe qytetarë që na u kanë bashkangjitë në këtë ditë feste. Sot pra festojmë ditën e flamurit, një ditë jashtëzakonisht të shenjtë që i bashkon shqiptarët gjithandej përtej çdo kufiri, përtej çdo oqeani. Sot në Prekazin e lavdishëm festojmë gjithashtu ditën e shenjtë kur kryetrimi jonë Gjergj Kastrioti Skënderbeu ngriti flamurin në Lezhë në vitin 1443. Sot festojmë ditën e shpalljes së pavarësisë dhe ngritjen e dy krenarës në Vlorë. Sot gjithashtu festojmë daljen publike të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës nga heroi ynë Mujë Krasniqi, gjeneralët Daut Haradinaj dhe gjenerali dhe kolegu e miku ynë Rexhep Selimi dhe gjithashtu sot festojmë edhe ditëlindjen e Adem Jasharit, komandantit legjendar të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Pra, kjo është një ditë festash për shqiptarët kudo që ndodhen, është një ditë e shenjtë për neve dhe prandaj qytetarët nga të gjitha trevat, përfshi edhe nga mërgata, vijnë edhe festojnë këtu në Prekazin e lavdishëm, një ndër vendet më të shenjta që ka trevat shqiptare. Prandaj, qofshim të bashkuar gjithmonë dhe shqiptarëve kudo që gjinden, urime dita e flamurit.